Për që të të tonë në mërë si kjo është plazma, jera të lujtë free kicks, crossbar, komet mytë, komet mytë. Ondra. I pari e. I pari te. Ti i pari. Ti i pari. Ti. Ti i pari. Une. Une. Nisja lujtë. Qa e bojtë është? Qa, qa mi bo, hekja të shenjtë. Mosu ngut. Kush bën më shumë pik aty? A dhe në njën e ishtyla në e diska? Mos e pon më mirë me atë litar tjetër, a? Shumë më mirë për unë që kërë kërës ashtu unë gjiru. O, për mirë. Ce-au bo? Try harder, pot avut pah, mașum. Oh! Yes! Ce s-a pic, ce s-a pic? O, ce ai tu juita tie, pot avut? El a trăit în secundă, e hit. El nu. Eu, știu-la. Hajde. Yes! Hajde, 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 yes! A, s'mundesh, edhe një e mbrive. Yes! 6377. 6377. Shkojmë tash të une, një minut. Ha! A po bënë me marrë hezan? Hajde tash! Op, op! Kuku, shume! E, s'po muja s'te njoni më e? A i tash poshtë! Për pak e, qëtash do t'mere? Qëtash do t'mere? Hajde! Hajde! 26 sekunda, 2000 pik, që albo më vlo pështu? Hajde, u nikom 6.37.7 6 piki! Rek tash! Hajde! Yes! Kuku! Hajde, në shkënë se kodën? A, fitova, fitova, s'ka. Hajde, veç njëra që loja, bre! Kuuu! Ka për që pikësh? Edhe njëki. Hajde! Edhe njëki, edhe njëki. 5.000? A, 5.000 e gjashin. Fitova! Ja të zërën për ty, ja të përkët. Po. Jo, kësë apet e kësina? Po, po. Edhe njerë kësine të në Android. E pëse mu s'mi qiti pa që to? A mi qiti mu? Jo që është qëtë. Da, mu direk. Uuu, po është ato! Ku? Myti që kërë, 5.000 pik i boni që tash. Ti që është po mdo këtë se shumë a shpejt kanë hetë... Po është të petë! Ku... Ja, s'ka shansë së me ta shumë, ja ka marrë këtë dorën. 10.000 pik. Ky mund t'mi kalu 12.000 pik, pak për zhvejsh. Që e nënë, që e nënë, që e nënë. Hajtë. Që kjo është? 12.700, 14.000 pik i boni kjo. Ja? Edhe një e pashin. Vesë edhe shtaj ki. Jo, edhe një e. Edhe një, s'kimo. 13.475. 13.000. Qërë, qërë tash që ka të bëj? Hajtë. Ma, ty bëj. Hajde! Jo, ku e shtylla! Uuu, veç shtylla te! Dej! Që është pi bon kjo vla? Që është i bonë ti të ato pikë për zotre? Të qëllu ato? E që që është i kishantë? He, më e do pësirë. Ku?
Čekaj, još, hajde, hajde, mi se to niste češ sekundat man pitu. Mama, raja, ty, mora, ti je ljub. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Bez mi smo i boje. To, to, to. Aaaa. Fitore! No, no, Fitore, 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 Continue. Fitore, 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 Të na vjen për tjerë, që? 2-0, a? Qëtu ku me mujta? Qëndra, sa kisë? Se sa pik i ki, edhe 8 herë do shme gjujt. As një pik se vore! Që ti e merë? Tam 200 pik, hajt. Aaaa. Aaaa, po mbron kjo. 300 pik i ka. Kjo. A? S'po shkon, a? Jo, jo. Jo, jo shen e vërtonit. Muj një gol me je, e para fundit. E fundit? E para fundit. E kërujt të, e kërujt në fundit. Ajë, zërgu, ale go! 6-8 e gote, qëta shku me të kom shansë me të mytë? 6-8 e Gjës nimi pik, shkove! Qfar gole? Që është tu? Jo, morë për poshte, e shujtova, morë ljop. Që shkove, që shë jepe që atë gole? Pa i rje. Që tash më pikat e qatë? Kjo nuk mbrova to golman, që që kështë tu? Shumë bre! Kupu në myte. Ajde. Hup! Aaaa, shtylla! E, qëta shumë rizik? Qëta? Qysh? A, me qëta? E, ti s'me shëton? Po, po, me qëta veç. Zhaga s'mo le gjuhe 1400 pik. Më falë një djema, po s'o ka ma dënë. Po, ti tove. Po, a do në dhe njështë si një? Ti një, unë njërë sash. Te i pes, a? Hajde, a di një për mu. Di një për ti. Kome të mytë sash. Qa të bo mëre? Pak ma poshtë. Vesh preke, cak. Po si jam shesonetjen. Që tu s'pja dojka. 200 pik, ej, duesh me bo diqka. Shonsa! Që më bërë mërë? E gjujtë atje shumë. Që që? Uuuu! A, s'ke përë! Ka me ndu se e jepi. Që që? A, përë. Ti, unë këtu për t'mujsh, a ti qëtu s'po mujsh e vej pas i bolë. Me do një. Ajde! Ta, ca me ne pa i
Opet qashin, qëre, me një asin e ku me të mjë qëtar. Qëre. Qashin, qëre. Yes. Duhë këtë letë, po shumë zorë është, ha? O, ma poshtë, bre! Ku janë pik? Ske, ske, jashtë ske. A për në dhe? Gjera që sa të ashtë ikë, kështu? Ja, ti si që ti si une. Gjera kështu, gjera ato atjeta, gjera. Ku më barazoj dy dy pull mëre? Gjera që të ashtë merë, e kjo zorë me jashtë. Zorë me eftëm. Se se di njeri... A meci, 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 meci. Kur, a du të qëtash kjo? Shumë golman i mirë, po 2-2, që tu s'po të dojka. A, të mas këse di qka djetë. Po, është mora e prejka, mora e ljo. Hajde, ha. E hupe. Edhe një? A, që kjo gollë? O, qëar gollë e? Bro, a do të diçka tjetër? Diçka tjetër. Qa vëdhën ti? Qa vëdhën ti? Cikjo të ashtë ti? Cikjo të ashtë ti? A do në penaltia? A do në që shtu diçka? Po së vëdhën? Se? Po që jo ashtu? A, gollë. E qa do në që me që? Që do në që me që? A do në që shtu diçka? Silver. Po së vëdhën? Që të do të me kry njëre, me rarë pari në vend. Hajde që të? Unë më tash, ama, ikë. Hajde, tash e ki mirë. Që, edhe mundësht edhe ato shishet poshtë. Mo që që shumë mëre? E pëse e të prej klop, Hamza? Mo së prej që ashtu? Jo, e prej ka të ne. Ha? Që që? Që e ki po zot që të e? Tremi pik e i ki. Ti këto s'kime? Ajde? Po thush, ha? A po dur se së me e pa, ama? Shtatin. Së i po në pitë, gjashtin? Gjashtin e diqka? Oh! Gjashtin e diqka? Jo mërë gjashtin. Gjashtin e po atë e diqka me... Ma shumë e? Shtatqin e diqka. U po shtatqin e diqka. Ma shumë se shtatqin e veç me jep një gollë. Tetqin e më më të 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 E so e kam? Zdi! 600 e diqka i kam pas, pas shra zot. E qërë 600 unë e 2000, ta është 2000 ma shumë se ti. 6000 Qfar bre 6000 tje e budala? 6000 i kam. E, që o bo mërë vlok shumë se ka? 3 me 2 A, dhe upe. Qo mërë nërë? Po t'i zënë, t'jena. A, dhe në dy, a, dhe. Upe, upe. Meci, urime, kumë gjë... Kuku! Kumë! A, dhe dhe këta upe, meci, upe, upe, upe! Qo mërë nërë, bre, upa, upa, këto. 3 gjë, 3 gjë, a, më nëmësësh. A, vëdëm vazhdu që se jetë një qëka tjetër? Qa përdo në të? Që dhe gaga veç pak ma pas ka bohë ma shumë se ne. Po e unë e kom bohë këto 6000. Që ta qëta shumë e bohëna 6000? Që u, ti 200.000 ke po, që 2.706. Hajde. Qa vëdanam, do të diska tjetë. Continue, diska tjetë në qitë. Hajde. Hajde, shta diska. Uaj. Opeta? Po ta shma zërë. Ah, këta kom e të mujë.
Čerek, ti na čuš ja čep će tu poš pustu. Čak jo! Bro, bro. Čak jo, bre! Ljuj mora mir. Zvon! Bro, bro. Ти вече чак и силу не унес. Че то топа чуш пича. Чуш, а че он че топ тенете? Не. А? Чуш, а кае че он ке топ тенете унес поди. Лол! Еле стайки. Трай ми пик. Смуй ми ти халю. I testi. Ah, yes. Какой трэби это чё? Yes. Ой, халёво у меня. Jo, trebuie mi-e tăcere. Halova, une? Te pecioni? Yes! Ok! Ja! Mă mor să fac eba, mă mor să-mi plec două când ar fi și eu. Haide! Yes! Haide! Haide, când am urmă să-mi plec tu! Da, Halove! 3-3. Uuuu! Edhe poshte! Bro, që dhe qëto? Që më mbojti? Pitove... A do të diçka tjetër? Një prideu ty! Diçka tjetër, preke. Qa qash? Qa dushti? Opeta? Oho! Këto kena me bo njetë realen, fu shumë shpejt. Jeeeeee. Së sena, 3-2 për mua? 3-3. Për një me anë? Fuck. Ku pri krejt gole zë gjetja. Pri krejt gole zë gjetja tje e ku të një. E tash? Që aty shtine shumë pik me. Ajde. Provojte të gjuhe poshtë. Jo shumë, backhand. Që si ki gjuhit krejt shrita që shtu qema shumë piki kështë pas? Co piki vatës? Qara, qara një kampionin tash, qërë. Qara, qërë. Kesh, këti kesh. Sa i pate? 2000 pate? 2060. Qërë e kjo? Qëta shopek? Qërë, qërë? Nek mërë deshë, në mërë ljopë. Zahaj! Ajde. Yes! Nelët mërë deshë të mërë ljopo. Ku? Ajde, si ka ma shumë prash. Aaaa, shkove, shkove. Qere, qere, qere një qëto. U qarta, u qarta, u qarta. A përdo në kje? Ah! 4-3-4-3
Jepe. Jepeke. Bravo. Atje, atje, da. A do të diçka tjetër? 4-3, edhe. Po to kjo, e lujtëm, s'ka dhe t'luje. Në është të ki tash ma shumë fakt. Mo, more. M'kallë shumë. S'ki me marrë më pi, hiq. Shtekam. Kuuu. A që ke mazër të shumë, shre? Shtekam. Kur është ti godhë, jam shelë edhe një tash. Tash t'am shelë edhe një. Ta shumë vazor. Qështë, e përëm njëmë stikët? Jo! Jo! E më shëllë i krejtë pasha zotën. Yes! Ma! Cunë! Cunë! Yes! 7000! 6999! 7000! 7000! A, unë e 7.000 marrë me të parën. A, mene që të pi, bre. Që shiboni marrë kjo 7.000. Bleke, marrë këtë këtë këtë! Yes. Që është marë burë? Yes! Pa ja, bre burë, kjo nuk va e drejtë, unë e poshitoj bëllë mirë burë. Qërej, që tash? Pasha zotën, kjo nuk va normali, a? Kë? Moqa që nejë ti! Fitova! Jo! Fitova! Sa së kate kate të në? Qash kate kate? Yes! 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 Kate kate! A zë betë të në? Ajde! Kush e fiton? Uhry! Yes! O ka do me mytej. Jo jo. Jo jo, cung. Ku që shpishti që ta gollëm, re. Aj, preka! Yes. Falni ka njerë se po ndërprejt kamera së tomë që ka me bo. Se zdi e zvet pëse e që kjo kamera. Mytej. Ah, këta. Jo! Yes. Ah, myti e, myti. Yes! Ah, qëta s'din? Qëta s'din? Ah! Qëta s'din? Yes! Bonus score. So? 7600. Qare tash? Jota! Kukku! Sa i kisht atë mi, a? Mi, kukku! Kazi, kazi! Një tjetë, tjenu! Qa ka bënë mërë budala? Të zdem. Arë shikja!
Ma pak ljopo! Që kjo është? Qka e tu bo? Jo bre kjo s'mo. Nuk është drejt kjo bre burë. Vitore! Aj! Kjaj! Kjo... A ti që ka problemi të komë shu? Komë shu? E, shok, po më bëndi që ka përqy që ka video, mos e më bëshirë like, komen, edhe shtijemi të nashme, i shala po ma shumë fati të nere. Tung!